krejrët e delegacioneve të këtyre dy vendeve. Me gjitha të, unë konsideroj që pritet një fazë re zhvillimi bisedimesh, midis Serbisë dhe Kosovës, naturisht dërmjetësuara nga Bashkimi Evropian, por edhe me, si thuash, monitorim të fort dhe me bashkëpunim të Shtetet e Bashkuara Amerikës, duke qënë se tashmë negociatorët do të largohen, e kanë mbaruar mandatin e tyre. Të dështuarit, thuaj. Po, prit, fillimisht do të largohen, sepse e mbaruan mandatin e tyre, duke filluar nga Borrelli, pastaj Lajçak, i cili natyrisht nuk pati rezultat në të gjithë karrierën e tij. Por ama pati një zgjatje misioni, pavarësisht se ishte mediatori pa suksesshëm. Ndërkohë që të dy këta negociatorë vinin nga vende të cilat nuk e njohin Kosovën dhe qysh në fillim ka pas pikpyetje mbi rolin që ata do të luajnë. Dhe normalisht fakti tregoi që për mbas një periudhe prej rreth 4 vitesh nuk pati asnjë zhvillim konkret. Megjithëse u prodhuan disa dokumenta, por nuk pati produkt. Nga ana tjetër, mendoj që deri tani marrveshja e Orit dhe protokollin mbështetës është dokumenti bazë.